Luizi edhe njëherë përsëriti faktin që nëse del Kiara, do dal edhe ai. Teksa po bisedonin në suit, Luizi i tha Kiarës se ose ata të dy do shkojnë bashkë në finale, ose nuk do shkoj asnjëri prej tyre. Ai shpesh herë e ka përsëritur këtë gjë, duke thënë se loja e tij nuk do kishte kuptim pa Kiarën brenda në shtëpi. Në fakt, kjo e fundit pak ditë më parë, duke biseduar me Olten dhe Armaldon tha se nëse Luizi del nga shtëpia, ajo do vazhdoj lojen dhe nuk ka pse del. Gjatë qëndrimit të tyre në suit, nuk munguan bisedat për lojen. Edhe pse ishin për dy net vetëm dhe u mendua se do flisnin vetëm për njëri tjetrin dhe do shkëpusnin vëmendjen nga pjesa tjetër e banorëve, në fakt nuk ndodhi kështu.